Panik në bordin e një avioni plasheri mes dy familjeve, njëra prej femrave mbetet topless. Një kaos u shkaktua në një fluturim për në Brazil me një përleshje tegër mes shumë grave, të cilat goditën njëra tjetrën ndërsa pasagjerët e tjerë shikonin të hutuar. Skenat kaotike janë shkaktuar nga një fluturim të Gol Airlines, dje të njëjtën. Përleshja shpërtheu ndërsa pasagjerët po prisnin të nisëshin nga aeroporti ndërkombëtar i Salvadorit në Bahia me destinacion aeroportin São Paulo, Congonhas në Brazil. Sipas informacioneve, në përleshje janë përfshirë 12 deri në 15 gra, madje stewardesat u gjendën në mes të sherit në përpjekje për t'i ndarë. Përleshja thuhet se shpërtheu mes dy familjeve pasi një nën pyeti një pasagjer tjetër nëse mund të ndërronte vendet me fëmijën e saj i cili ka nevoja të veçanta. Por kur kërkesa e nënës u refuzua, ajo u zemërua filloi të sulmonte pasagjerin tjetër sipas mediave lokale. Video tregon se sheri u përshkallëzua shpejt dhe përfundoi në një përleshje masive mes një grupi grash. Në video shihet një grua me floka çurela duke tentuar të kërcejë mbi sedilje për të arritur një pasagjer tjetër, por ajo frenohet nga një stewardess mashkull dhe brenda pak sekondash një tjetër pasagjere po bërtet vrapon drejt gruas dhe fillon të tërheq flokët dhe ta godas në mënyrë të përsëritur. Një grua tjetër e cila kishte veshur një bluzë të bardhë shihet duke i tërhequr flokët kacurela. Mirë po gjatë përleshjes i është shkëputur pjesa e sipërme dhe ajo ka mbetur topless në korridor duke vënë duart në gjoks për ta mbuluar. Ekuipazhi përfundimisht arrinte të vinte nën kontroll grupin dhe të 15 pasagjerët u shoqëruan nga avioni i cili u nis për në destinacionin e tij pas gati 2 orësh vonesë. Gol Airlines tha më vonë një deklarat. Skena në videon që bën xhiron e rrjeteve sociale ndodhi përpara nisjes së fluturimit G3-1659 këtë të njëjtë nga El Salvador. Por në Kongole, në São Paulo, personat e përfshirë në skenat e agresionit kanë zbritur dhe nuk kanë vazhduar rrugëtimin. Ne dënojmë çdo akdhune dhe theksojmë se veprimet e ndërmarra nga ekuipazhi u bën duke patur parasysh sigurim prioritetin numër 1 i golit.